gjatë, i besueshëm, i qëndrueshëm, konsekuent, kur vjen puna tek përballje me sfidat globale dhe jemi në një kohë e cila ka shumë sfida globale. Prandaj e them që për disa arsye është e justifikueshme ose e pritshme një vizitë e tillë. Shqipëria ka luajtur një rol decisiv në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, kur ishte si antare, në pozitën si antare përkohshme gjatë 2023-shit, dhe ishte po një, në të njëjtën kohë edhe bashkëpen mbajtëse me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë e përmenda janë kohë mjaftë të razuara, ka treguar pozitën e saj si një aleate kurajoze, një aleate aftë, një aleate mjaftë të besueshme Shtetet e Bashkuara, dhe mendoj se në një farë mënyrë kjo vizitë është një përgëzim, një vlerësim nga ana e Shteteve të Bashkuara për një punë të bërë në mënyrë të paqme, për një punë shumë të mirë, dhe për rezultatet të cilat janë mjaft të dukshme në sferën e diplomacisë për një vend të vogël me kapacitete modeste siç është Shqipëria. Kështu që ka përgëzim, mendoj, për një rol mjaft të rëndësishëm që ka luajtur Shqipëria. Dhe unë i përmenda pastaj sfidat e tjera globale, dhe jo vetëm globale, por janë dhe sfidat e tjera cilat janë mjaft rajonale, janë tek dera e shtëpisë së Shqipërisë, po flasim për situatën në rajon. Është një situatë mjaft e ngarkuar ku ka her pas here tentativa destabilizimi, sidomos në veri të Kosovës, po përgjithsisht në zonën e Kosovës dhe përtej. Kështu që Shqipëria ka një rol të rëndësishëm, siç e pat edhe në deklaratë, që ka një rol mjaft të rëndësishëm për stabilitetin rajonal, sidomos në lidhje me problemin e Kosovës. Dhe e fundit pastaj mendoj ishte koha për një vizitë të tillë, pasi janë bërë 8 vjet nga vizita e fundit e një sekretari shteti në detyrë të Shtetet e Bashkuara në Shqipëri. Ka qenë hera e fundit në 2016-ën, ku ka qenë John Kerry në atë kohë që ka ardhur, pikërisht diku nga shkurti i atij viti ka qenë. Dhe mendoj, pra kjo ishte është një vizitë e cila edhe një herë lajmëron, ashtu siç pritej, që do të ketë forcim akoma të tepër të aleancës, një aleancë e cila është e rëndësishme për të dyja vendet, një aleancë e cila do të vazhdoj të krijoj të mira për të dyja vendet dhe për aleancën e NATO-s së përgjithësi. Shtuni, tek mesazhet që mund t'i jap Anthony Blinken në Tiranë, padyshim veç atyre që ti përmende, me drejt gjitha qëndrojnë, mendon që Blinken do ndalet edhe tek situata e brendshme në Shqipëri, tek situata politike, apo për një sekretar shteti nuk mund të merret me problemet e brendshme të një vendi? Shtoj këtu fakti që problemi brendshëm është dhe Sali Berisha, personin që e shpallën në ngrata. Po, më këtu duhet të dilja. Nuk ka një mënyrë për të ndarë sigurinë e brendshme ose zhvillimet e brendshme të një vendi aleat nga aftësia të një vendi aleat për të qenë një aleat i besueshëm, një aleat një pozitë të mirë. Kështu që normal që zhvillimet e brendshme politike ndikojnë tek aleanca, ndikojnë tek marrëdhëniet midis aleatëve. Kështu që nuk ka një mënyrë për ta ndarë dhe për të thënë jo se nuk merret zoti Blinken ose domethënë ministri i jashtëm në këtë rast me punët e brendshme, sepse është pikërisht zoti Blinken i cili e ka nxjerrë deklaratën, nëse e mbani mend, për shpalljen për dezinimin. Ka firmën e tij. Se ju përdorni temin non grata, ju po, përdorni. I bëjmë më shkurt apo. Po në anglisht. Jo, po është pak e ndryshme, po nuk kemi kohë për të futur tek ajo. Gjithsesi, mendoj që është një temë që nuk mund të përjashtohet, sepse po ti shikojmë po ta ndaj vetëm një sekond që mos ta. Patjetër, patjetër. Pra, po më pyete për mesazhin. E para punës mesazhi. Mesazhi mendoj që do jeti shumë fisht, por kuptohet se siguria dhe stabiliteti rajonal për mendimin tim dhe vlerësimi i rolit të Shqipërisë, domethënë në rajon në Ballkan,
por edhe në planin më të gjerë, do jetë kryefjala, pra vlerësimi i rolit Shqipërisë që ka kryer deri tani dhe që vazhdon do ta kryej edhe më pas, dhe forcimi i bashkëpunimit bilateral SBA Shqipëri. Unë mendoj kjo do jetë kryefjala. Kësa i përket pastaj pjesës tjetër që më bëre pyetje, unë mendoj që prioritetet e Shtetet e Bashkuara janë mjaft të qarta në Shqipëri dhe Ballkan, janë të artikuluara nga ambasadorët, nga Departamenti i Shtetit në vazhdimësi. Ambasadorja e mëpërparshme, zonja Juri Kim, i kishte prioritetet të ndara edhe të qarta, edhe ambasadori Kostelanci që pritet që të vijë kur të bëhet aprovimi. Edhe ai po ashtu gjatë seancës konfirmimit i ka bërë qarta se kush do të jenë prioritetet. Kështu që këto prioritete nuk janë individuale, po vijnë nga Departamenti i Shtetit.